Ti s'ke qenë në fakt njërë të psikologu? Asia njën tim. S'kam qenë se se kam pas nevojshme, po nuk është, sepse njërzit e marrin si fjalë shumë të rëndë dhe pjesën, si me të kapë një gjë ty si me thënë bullizmin, e kupton që është ndodhë, po psikologu nuk është një gjë që ti mund të frymëzohesh, kam takuar, kam miq, kam një mikesh, i them nga herë kështu edhe, është si punë një thënie, një koment për pozitiv, se më rëmë pata një bisede, i thash, pa ja thua baba i tim, të që njëthash, u e di që ju kohën e prindit, si që do të janë, kanë qenë më serios, më fanatika, gjërë, thash, po sot, nuk është gjithë shka leku, është gjithë shka fjallë e mirë që jep tjetit kuraje, thash, unë, po më the një fjallë të mirë, unë duke se më këdhën gjithë botën, se sot s'pona më ngonë me ajo që ne kemi arritur, me suksesin që falë zotit, po edhe me gjërë, për fjallë e mirë, një fjallë e mirë duke se kur ty, yes, a më dojnë, e këpëton se njeri u kuraje ka. E kështë mënduar ti, Ismet, kur erdhe këtu e disa vite më parë në Shqipëri, kur u këtheve nga Anglia, që dhe ishe këtu ku jesot, e kështë projektuar në mundjen tënde, e kështë fantazuar? Shive, të flasim realitetin, si thonë, padorashka e kemi shprejton. Pa, këtu flitet shumë. Po, padorashka, po, që ide dhe koncept e kam pasë në ndërë, që ku ishe në Anglia. Se do isha ky Ismeti që jam sot, se do kisha kaj shumë punë, se do kisha kaj shumë restorante, jo. Që mu ta kisha një restorant, po. E kisha pikasur, bëd, zbëd. Sepse, ëndra ime ishte që kure nisa të lava pjaci, kure nisa të puna që punoja, edhe du i thoja vetës time, ore, pse unë mu s'ta bëj? Ama po, do më bësh një pyë, është përgjigje ime që du t'jap, a ka qenë për Shqipëri, të gënje jo. Po e gjithë mu ka qenë për në Angli. Kjo, po. Ëndra që ka qenë që du apja një restorant, po. Po, se du ishte në Shqipëri, kur? Po si erdhë në Shqipëri? Po ja, pjesa që, oke, bën vite, mali për Shqipërin, mali për prindet një pike pare, normale për Shqipërin, edhe që atëherë e gjitha një kontrat punë diku, e gjitha vetën, mirën, pëlqeu, kryova një familje, sepse është ajo që në kryon atë, dhe ishte një gjë që e pash tregu shqiptarë që do të sa gjërat mira, po të lafi, unë nën vite ku këtheva, bë dy vite studiova në punë këte ande, edhe një kota është, let's try, ta provojmë. Po, jo. Pa ma, nga erë zotit e jep, sepse gjithmonë lidhja me zotin, lutjet me zotin nga erë, janë ato fuqitë mdhaja që ti ke.